Pas më shumë se tre vitesh, zemra do t'i prehet pran trupit. Historia e saj mirësullës të riut që ndrojet në Spanjë, por që usol në Shqipëri pa organin jetësor, pritet të përmbyllet këtë korik. Ministria e Drejtësis njoftoj të djelen se është të rëndakort me autoritetet spanyole që zemra e sullës të dorëzojt familjarve në datën 12 të këti muaj. Ministria e Drejtësis në bashkëpunim me Prokurorin e Përgjithshme, Prokurorin e Tiranës, Institutin e Mjekësis Ligjore, me mbështetin e Ambasadës Shqiptare në Madrid, kanë zhvilluar komunikimet të vazhdueshme për detajet logistike të kësaj procedure, rruga e transportit ajror, detara po toksor, mënyra e transportimit. Nëse autoritetet spanjole do të jenë dakord të mbetet vetë marja e lejeve transit nga të gjitha shtetet ku do të kaloj automjeti, suet në njoftimin e ministris. Të gjitha procedurat për marri e dorëzim të zemrës së i Sulës do të kryhen në pranë të familjarëve të tij. Sula jetë në majt viti 2020 në spitalin Delmar në Barcelon, ku kishtë e shkuar me simptoma të Covid-19 për të bërë një test për cërë. Në rëthana endet të paqarta, iri i ri undrojet, ndërsa kur trupi mbriti në Shqipri, ekspertët e mjekësis ligjore në Tiran zbuluan se mungon të zemra. Motra e sajmirit, Majlinda Sula, e kse unë ka uzë qështin e të vëlajt, duke ndjekur edhe në rrugë ligjore, por edhe për mes protestave në të dyja shtetet. Pas më shumë se tre vitesh, zemra do të kthet të kindjeri, por motra e ti ka kërkuar edhe një test ADN-je, për të siguruar se organi jetësor i përket sajmir sulës.